Mos të mashtron shejtani me thonë, nikuhe gjatë, nga kaluhe si në fale, a mos po fale. Jaja, eja, ma mirë, ty vankte para se me tek me i fale, se sa me i shku Allahut pa namaz. A te të regohet një njarje, thët, e ku në ditë thët se një fqirë jam, një këshirë jam, a te poshtë nuk po falë, në banesë. Nuk është fjallët të unë, po është fjallët e aji cili ka transmitu këto për i botës arabe. Të dhe zërë kam zbi dy kate, tretë në kate në parë, të dhe kam si vërë. Zilën, kur një ditë, në ke kasgatë me muje me vjetë, kur një ditë të atu nuk pëtë do është me cingron, zilën që i zotë i shpisat. Tha që e që të tha? Kësë e radhe po vijë me ty në gjamimi, që mo ma cingron zilën, thëtë ke me pomje. E dhe të të hajda i liku, thëtë kur i në hinë, thëtë në gjami, me falë në mozën, thë dhe ka falë vesh forë dhe vë dalë. Edhe thë tash nuk tesh asfar për shtipje ka. A i janë për shtipje të mira, pas të tia gjamis, këndimi Kur'ane, gjemati, afërësia gjemati, se qëre edhe afërësia dhe vëmendje juve, për atë i cili vjen këtu për herë por, i le për shtypje. Nëse na si mund mirë, a i jena për, nëse na jam njësëm këtu me kanëzur regula, edhe mos më mojtë regullit, të cilin në ka instalu din një islam, atër në rëgumun njerëzit me vulgarizum dhe me dhumë me i fut në gjami, por vetë me urëci dhe me buci dhe me dashamirësi. Edhe kështë që thët, kërë kam arë, me falë në mozën, e acis, thët, nuk ka posë nëvojnë me cingë në tisë, thët, ka dollë vetë për në prejtë, edhe kemi shku pashë në gjami. Edhe kërë kërë fejtë të shpija, mas në mozët i acis, për i thëtë gërë në sëvetë. Thët, valove, thët, nuk më thretë për namazë të bollë, thët, vërtej të kam ujë dhe nuk keshë. Edhe thët, gërë e kipë, kërë kërë zdi njerë kërë ndronë jetë, ndronë jetë, mirë po është kërë të ndrojsh jetë, është mirë me lomë, më konë, në qdo kohë që i kime ndrojë jetë, e ki një vakë për para. E pili qaj vakë i namazët, me lomë për shtypje, edhe të njëjtë në kohë me ti, se nëse ke ndrojë jetë tash, namazën e sa pojë.